12 rrugë të Tiranës po përballen me trafik të rënduar për shkak të punimeve në kryeqytet, por edhe shtimit të lëvizjes në prag të festave. Kanë qenë këto arsyet e radhitura nga shefi i policisë rrugore të Tiranës, Servin Asrama, gjatë intervistës së dhënë për Ora News sa i përket problemeve me trafikun në kryeqytet. Kreu i rrugores së Tiranës kërkoi ndër të tjera nga qytetarët që të përdorin mënyra alternative transporti, siç mund të jenë biçikletat, transporti urban, lëvizja në këmbë të tjerë. 12 akse rrugore, të cilat kanë ngarkesë, mbi ngarkesë të trafikut urban. Kjo, siç e thashë më parë, është për shkak të devijimeve dhe të punimeve të ndryshme, por edhe për shkak se në disa rrugë është bllokuar qarkullimi i mjeteve dhe është detyruar kalimi në këto akse. Asram shtoi gjithashtu se policia ka patur vazhdimisht bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës. Bashkëpunimi vijon gjatë gjithë kohës në Bashkinë e Tiranës, ka vijuar, vijon dhe do të vijojë. Më thash që ne në ditët që vijojnë për rregullimin e trafikut dhe gjetjen e mënyrave alternative për lehtësimin sa do pak të qarkullimit rrugor në qytetin e Tiranës. Në mbyllje Asrama u shpreh se thirrja e policisë për mirëkuptim nga ana e qytetarëve nuk mund të quhet dorëzim i oficerëve përballë situatës, por një apel për të patur edhe mbështetjen e banorëve kryeqytetas në menaxhimin e trafikut. Në asnjë rast për asnjë çast policia nuk mund të dorëzohet para çdo lloji vështirësie. Kjo nuk mund të ndodhë asnjëherë. Thjesht policia i bën thirrje qytetarëve dhe kërkon kuptimin dhe sensibilizimin e qytetarëve, të cilët për shkak të trafikut të rënduar që vjen për disa shkaqe në qytetin e Tiranës, të mundohen të përdorin rrugë alternative të ndryshme për transportin e tyre, siç është transporti publik ose përshkrimi i rrugëve të distancave të shkurta pa përdorimin e mjeteve, domethënë në këmbë. Shefi i rrugores së Tiranës, Servin Asrama, shprehu bindjen se situata do të rregullohet me përfundimin e planit për rehabilitimin e sheshit Skënderbej.